këtë aferë. Tani, edhe një pyetje të kolegut në Komisionin Hetimor e pyetën zotin Berisha, i thonë, a kanë përfundu paratë këto para në fushat elektorale të presidentja Osmani dhe të zoti Kurti? Përgjigja ti ishte kështu, thotë, jo, në asnjë mënyrë, thotë, asë një mjetë nuk a përfunduar asë këtu, asë Sloveni. Thot, unë po të kisha mundësi, unë i kisha ndimuar veteranëve të luftës dhe këtyre djelmoshave që kanë betur pa babë e nonë e cilët janë fukaron në Kosovë. Por jos. Dhe unë fillon të moralizoj këtë farë pune, sikur që, mos më ngusin këto tema, sepse unë e të kisha pas parat, mjaftushme, ju kisha një mund, njerëzve të varfën dhe veteranëve në Kosovë, e lirë, se me politikan nuk kisha morë farë. Pataj, ne këtë fazë, ato që ka përthemi, të jemi edhe të kujdeshëm edhe si politikë, por edhe si media, është vërtet presim edhe gjukimin, edhe hetimet se si do të përfundojnë. Por ajo që ka ne, si politikë, e themi, edhe kemi drejt a themi këtë, ka shumë të panjura i gjithë këj proces. Qën nga shumë e madhe e parave të tërhequra kesh, nuk dihet destinimi tyre, them, ato që unë po e shof edhe po analizoj këto dit me argumentet që po dalin në media, ka një deklarim të rem në komision, ta shtë kjo në nëzit, dyshojmë pse është thonë kështu, pse është gënyu që në vitin 2020 ka përfundu aktiviteti i ti, pse kjo kompani ka funksionua mbas vitit 2020, e krejt këto, sikur normalisht neve si njerëz që jetojmë këtë vend, dhe si politik, në ngjallin shumë e shumë dyshime dhe në arrit për kushtimin tonë që ne vërtet të punojmë, edhe me organet e drejtësisë në mënyrë që e vërtet atë zbardhë deri në fund. Unë ju thash që ne për këtë pjesë që lidhet me deklarimin e rrem Komisionin Hetimor do dërgojmë kallëzim penal, por këtë çështje do ta bëjmë pasi ta përfundojmë edhe shqyrtimin në seancë plenare, por për çka ka shumë të panjohura, për çka ka shumë dilema, për çka ka shumë them situata ku të bën dyshësh në krejt aktivitetin e ti, dhe kjo e bën shumë të rëndësishëm kur e shes sa shumë i lidhur është me presidentin dhe me kryeministrin. Dhe me shumë shumë se është i lidhur. Por, tash nëse i patë këto ditë e fundit sa fotografi u shqititën ose u paraqitën në përmedia në banesa private, kryeministri, kryetari i kuvendit, ose edhe në formatet tjera ku ishin edhe këta këshiltarë, super këshiltarë që i ka nga Shqipëria, zoti Kurti, të regon për një afërsi të natyres tjetër, do më thonë një afërsi shumë private. Nuk është vetë një bashkëpunimi politikë, që ndajnë idejët për bashkëta. Sepse unë si besojës kësaj, sepse zoti Berisha nuk ka lënë parti politike gati pa gravitu këto 30 vjetë e fundit në Kosovë. Ka qenë unë subjekte tjera politike? Ka qenë, përthuaj se tek gjitha. Unë shumë interesant që tek gjitha kur tullisht dhe analizën edhe aktivitetin e ti, ma di kur e parë së fundëmi që këshen edhe antari komisionit për përshënimin e vijes kufitare demarkacionit me Malin e Zi, komisionit Shpejtim Bulliqit, do me thonë e parë që këj person nuk është krejtësisht i panjohur për këtë vend dhe nuk është krejtësisht themë që i besojnë vetëm një ideologjie dhe një strukture idealiste që bëdajtë përshkojtë e vetëvendosja, sepse vetëvendosja është partia më e mirë në Kosovë dhe kështu, ose që tjetë pjesë e kryesisë asaj levizje. Ky nuk alon parti politike në Kosovë pa gravitu, dhe më pas to që akullimet e më datë parave, cilat po dalin nga mediat në Slovene dhe jo nga ne, tashmë nga ne po konfirmohen nga institucionet e tona, po dhe më gjallë shumë dyshime dhe dilema, pra ndaj është mirë, umenoj për vendin, për politikën Kosovë, për diplomacinë Kosovë, dhe për vetë zotin Berishej, që vërtet gjithë shka të dalin shesh. Dhe ta kuptojmë gjithë, ku i tjena të para, a kanë shku, a kanë dalë ato para vërtet për këshila, që zoti Ilir po e thot që kanë të drejt njerëzit mirën me ato punë, po shumë e vërtet, po të shojmë, a i ka marë vërtet për këshila të tregtimit energjisë, ku kanë përfundua ato para. Tu një sështje që po nënvizon edhe zoti Kajtazi është se